Pas vizite se ministrit të punve të jashme të Republikës së Kosovës, Enver Hoxha, që i bëri konsulatës kosovare në Berlin dhe bëri dorëzimin e letërnjoftimit të parë në këtë konsulat për bashkëdhetarët tanë, Ministria Jashtme e Republikës së Kosovës ka intensifikuar veprimet e veta me qëllim që t'ju krijoj bashkëdhetarëve kushte më të mira për të aplikuar për marrjen e dokumentacionit të udhëtimit, konkretisht pajisjen me letërnjoftim dhe me pasaport. Për këtë arsye, zëvendës Ministri Jashtëm i Kosovës Ibrahim Gashi, së bashku me ambasadorin e Kosovës në Berlin, dr. Wilson Mirdita, vizituan konsulatat e Kosovës në Stuttgart dhe në Frankfurt për të inspektuar procesin aplikimit për dokumentet e udhëtimit. Me rast u pritën në konsulatën e Republikës së Kosovës nga konsulli Faket Kajtazi dhe nga konsulli i konsulatës të Frankfurt Astrid Zemaj. Përgjithsisht, kjo është turneu jemi parë në vizit misioneve tona diplomatike dhe konsulore, kësa e fillum me Republikën e Gjermanisë, dhe me thonë një shtetë ku, sidomos, shërbimet tona konzulore janë të kërkuara dhe janë të nevojshme për bashkëdhetarët tanë që përkohësisht jetojnë këtu. Natyrisht që fillimi i lëshimit të dokumenteve, fillimi oficial i lëshimit dokumenteve të udhëtimit ka nisë vetëm disa ditë më parë, dhe opinioni ka qenë interesuar përmes, ka qenë informuar përmes medjave, përmes mjetëve tuaja të informimit edhe televizionit diasporës. Konsideroj që misionet tona konzulore si në Berlin, Frankfurt dhe këtu në Stuttgart janë të pregaditura, deri diku mund të themi në mënyrë solide për të përballu fluksin e parë të qytetarëve tonë që kërkojnë për të pajisë me dokumente. Natyrisht kanë pajisjet e domosdoshme, po kanë mungesa ndoshta kryesisht në staf, sepse është një volum i punëve teknike, administrative, mjaft i madh që nuk përballohet me një staf të vogël çfarë aktualisht e kanë. Sipas konsullit të Republikës së Kosovës në Stuttgart, Faket Kajtazi, konsulata është e pajisur me aparaturat e duhura për të mundësuar bashkëdhetarëve aplikimin për letërnjoftim. Në konsulatën tonë i bëjmë të gjitha shërbimit me aplikimin e letërnjoftimit dhe pasaportet, dhe pse me pasaportet këna fillu që qysheret, mirë po në bazë procedurat të udhëzimeve administrative të me pjesë të cilat janë dhënë më herë, ata të cilat e kanë pasë letërnjoftimin, kurse tani fillojmë procedurën me aplikimin për letërnjoftim dhe pasaport. Po të ne bëhet vetëm aplikimi, pastaj dërgohen të dhënat në mënyrë elektronike, po edhe në mënyrë fizike përmes postës diplomatike dhe kthehen dokumentet e udhëtimit dhe letërnjoftimit tek ne. Pastaj ne i thrasim të gjithata, të cilëve ju ka ardhur apo të cilëve edhe kanë pasur ndonjë problem tjetër dhe nuk është shqyrtuar lënda e tyre. Prandaj ta dinë se këtu bëhet vetëm aplikimi. Edhe pse jo ditë pune me palë, për shkak të fluksit të madh të bashkëdhetarëve, stafi konsullor, duke marrë parasysh largësinë prej nga vinë bashkëdhetarët, është i detyruar të pranoj aplikimet e tyre. Duke u bazuar në dy republikat që i mbulojmë ne, dy landet që i mbulojmë ne në Gjermani, landin e Bavarisë dhe të Baden-Württembergut, me një numër shumë të madh të qytetarëve tonë, me të vërtetë kërkesat janë shumë të mëdha. Gjevdet Ademaj, për të tretën herë, vjen në konsulatën e Kosovës në Stuttgart dhe thot se është i kënaqur me shërbimet të cilat i ofrohen atij. Unë e vi që tri herë këtu, një herë vi për letërnjoftim, për pasaport të shoqes, mu ka krye e punë, kom regjistru vajzën e djalit, edhe sot vi për një regjistrim kurnorizimin për me regjistru për djalin. Unë përshëndes edhe stafin që punojnë tu në konsulat, në gjithë konsulin edhe gjithë punëtorë që punojnë tu, mu ka kry puna me regullë dheri sot, sa e marë, është kry shumë mirë. E njëjta situatë është edhe në konsulatën e Kosovës në Frankfurt, edhe këtu që një kohë të gjatë kanë filluar të ipen pasaportat e Kosovës. A janë dhënat e juaja këto? Dhe kemë ka bashkë, i lindur një stakë? Pasaporta është deri me 1.6.2021, ka afat,
E keni në shkru? Po. Urime? Mëngjeshëm. Dhe sukses. Pasaporti bon njërë. Exact. Pasaporti para, po? Bon njërë, për Gjermani kom posë të i rajtë dokumentë, që është një bon njërë. I Republikës Kosovës. Për Bekim Kabashin, kjo është dokumenti pari udhëtimit prej që është në Gjermani dhe marrja e pasaportës së Kosovës, për të ishte një knasi e veçantë. Pasaporta e pol një teme që kam pos do dokumenta Gjermani që kam pos produktim, kjo është pasaporta e pol një. Këtë s'kam pos kur. Dhe si për një vete? Ulo? Si për një vete? Pak nervoz se pasaport Kosovës kem luftu shumë me arrit këtë ditë, edhe është me të vërtet shumë e qmushme. Si pas konsulit Astrid Zemaj, në këtë konsulat, bashkandëtarët përveç dokumenteve të udhëtimit, mund të bëjnë edhe regjistrimin e fëmijëve të cilët kanë lindur në Gjermani. Do më thonë janë regjistrimet e fëmijëve të posa lindurve, por janë edhe gjitha regjistrimet tjera, certifikatat e lindjes, fatkesisht kemi edhe shërbime në rastet vdekjes, cilët janë, ne edhim që kemi një diasporë zgjerume në Gjermani dhe kemi rastet veçanta dhe të lojlojshme, por lirimet shtetsis, procedurat për lirime apo fitimet shtetsis Republikës Kosovës, ka atë kërkesat lojlojshme cilat shërbimet konzulore në gjitha këto misionet tona mbulohen pa asë një problem. Problemi veçant është stafi vogël i punonjësve në përkonzulata. Në rastin e konzulatës në Stuttgart, vetëm konsuli dhe zëvendësiti Ymer Landrovci së bashku me një punëtore administrative janë të detyruar që deri në orët e vona të punojnë me palë. Aplikimet zgjasin, fillojmë që nga ora 9 mëngjesit, dhe deri në orën 17, unë në së bashku me kolegët e mi jemi këto për të dalë zëtë qytetarve për aplikim, por edhe për shërbimet tjera konsulore që i kryim një si diplomat. Cilat janë para kushtet, me qëfar dokumentat duhet të posëdoj interesuari që të vijë të aplikojnë për leje të njëftimin? Atëherë, gjithë qytetarët tonë cilë të aplikojnë për leje të njëftim, duhet të kenë certifikatën e lindjes, certifikatën e shtetësisë, certifikatën e vendbanimit. Nëse bëhet fjalë për ndrim të mbiemra, duhet të jetë edhe certifikata e martesës apo vendimi për ndrimin e mbiemrit. Nëse bëhet fjalë për fëmijë, atëherë do të jetë certifikata e lindjes, certifikata e vendbanimit, certifikata e shtetësisë dhe do të jetë certifikata e martesës së prindëve, por duhet të jenë prezente edhe të dy prindët në shkuin për fëmijët në moshën 16 vjet. Sipas zëvendës së ministrit Gashi, së shpejti këto përfaqësi konsullore do të përforcohen me nga një ekspert të Ministrisë së Punëve të Brendshme për të lehtësuar punën e aplikimit për dokumentet të udhëtimit. Ministria Punëve të Jashtme ka bërë përpjekje dhe ne presim që nga fillimi i javës tjetër këti grupi, po mendoj, konsulatat tona këtu dhe gjithandej në përbot të bashkohen edhe 10 ekspert të Ministrisë Punëve të Brendshme që janë ekspert për çështjet e dokumentacionit personal dhe dokumentacionit të udhëtimit, që do të shpërndahen një nga secilin mision konsulor dhe do të fillojnë me asistu punën e pajisjes e aplikimit dhe pajisjes me dokumentacione. Natyrisht, kjo është një hapi, përmënoj i madhë, relativisht i madhë për shërbimin diplomatik dhe sidomos për shërbimin konsulor të një shtetit ri që është Kosova. Shumë shtete që kanë traditë gjatë konsulore edhe këtu në Gjermani, po edhe në vendet tjera, nuk i ofrojnë shërbimet që Republika Kosovës, Ministria Punëve të Jashtme ka fillu të ofroj qytetarëve të vetë. Natyrisht gjithmonë procedurat e pajisjes me dokumenta nga jashtë, do me thonë pa qenë prezent në Kosovë të merë kohë, do me thonë janë procedura që morën kohë dhe gjithmonë nuk jo të gjithë dohen të knaqën, sepse qytetarët kanë pritje që do të pajisen shpejt dhe procedurat morën, do me thonë se gjitha dokumentet përpunohen, pregaditen në Kosovë, pranë Ministrisë Punëve të Brendshme, pra shërbimeve departamente për kace, dhe duhet për mes postës të vinë këtu. Pra këtu kryet aplikimi, marrja krejt informatave të nevojshme,
dhe pastaj dokumenti përgatitet në Kosovë dhe duhet kthehet prapë përmes postës këtu. Dhe natyrisht kjo merr minimumi 2 javë, varësisht prej dokumentit dhe varësisht prej kohës. Tani do të dërgohet një person nga Ministria e Punëve të Brendshme, i cili do të ketë sektorin vetëm për pasaportë dhe letër njoftim dhe jem të kënaqur që ai do të na ndihmoj në këtë fushë. Mirë, po prapë se prapë neve na mungojnë njerëz për arsye se nëse ne i kemi 21.000 euro të hyra nga shërbimet që i kena kryer me 4 vetë, unë zëvendës konsulli, asistenti administrative, po edhe shoferi i cili ndihmon poshtë, sepse ne i kemi 2 kate, katën e parë dhe katën e dytë, dhe bashkarisht, atëherë, me të vërtet, në qofë se do të kishëm 1 edhe 2 punëtor tjerë, do të bëjshëm 2 fishin. Të ardhët të hyrët do të rriteshin në mënyrë suksesive. Kënaqësia më e madhe për ne është kur e shohim se ne kemi arrit me ndërtu një mision i cili është në shërbim qytetarëve të saj. Dhe kjo bën që gjitha sfidat edhe problemet cilat lindin, ato të janë aq minimale krahas vullnetit për me gjetë forcën dhe vullnetin për me startu ditën e ardhshme. Kështu që edhe Ministria e Punëve të Jashtme, edhe institucionet tjera të Republikës Kosovës, brenda dhe jashtë vendit, për momentin janë të bëjë maksimumin, ne duhet kuptojmë, ju thojmë edhe qytetarëve tanë shpesh, që Republika Kosovës është pak me vjetër se sa 3 vjetë, dhe ne shpresojmë që brenda një afati të arrim edhe standardet cilat i kanë shtetet e tjera. Prandaj, krahas vulletit edhe krahas të arriturat, ne kur i shikojmë bashkadetarët kur vinë këto, edhe dalin me fytyrë hapur, pasi t'ju e shkryer një shërbim, kjo është satisfaksioni më i madh që duhet të ketë një diplomat i Republikës Kosovës shërbim të vendit vetë. Si pas e zyrtarve konsulor, tani për tani shumë bashkadetarë nuk do të jenë në gjendje për të pajisur me pashaporta, por ata kanë mundësi që të pajisen me një dokument udhëtimi, një drejtimesh, dhe kur të arrinë në Kosovë mund të aplikojnë për letër njoftim dhe për pashaport. Kërkesat kryesore mbetin ende letër njoftimet edhe pasaportat. Por, në raste emergjente, cilat ne kemi sfilu, si që thash më parë, që në vitin e kalumë, tash shtim kryesor kemi për dokumenta udhëtimit një drejtimsh, pasi që aplikacionet për letër njoftimi dhe pasaportat, cilat bahen në permisionet tona, kërkojnë kohë, sepse ne i dërgojmë Kosovë, dhe nga Ministria Punëve të Brendshme, në koordinim me Ministrinë e Punëve të Jashtme, ne na vinë këtu. Prandaj, kërkesë emergjente, në këtë kohë, mbeten dokumentat e udhëtimit një drejtimsh. Në koordinim me ambasadën e Republikës Kosovës edhe me ambasadorin Mirdita, ne kemi arrit që edhe me ish dokumentat që kanë pas për parë qytetarët e Republikës Kosovës, e cilët kanë qenë të lloj-llojshëm, me organet gjermane të arrim një marveshje qoftë edhe në disa stadiume cila ka qenë marveshje, si me thonë, gentleman's agreement, që t'ju ndihmojnë edhe pala gjermane, dhe më thonë qytetarëve ta në rastet veçanta dhe rastet tjerë zakonshme. Tash ne jemi në, dhe më thonë, vigjilet të pushime vjetore që bashkadhëtorët tani kanë, dhe fluksi është më i madh, nevojat janë më urgjente, dhe mundësit me i pajis me dokumenta nuk janë, dhe më thonë, dhe shumë të mundshme. Prandaj, sa kam unë informova nga zyrtarët tanë konzullorë, dhe më thonë konzuje, nën konzuje këtu që kemi, u informova nga dora e parë se këta po bojnë maksimumin, por me shkërkesat janë, të qytetarëve janë që sa ma shpejt pa isim, po preferojnë vetë qytetarët që të marrin dokumenta të udhëtimit një drejtim, shpra vërtetime të udhëtimit sa për shku në Kosovë, dhe atje në procedura matë shpejta duke qenë vetë atje, krahas pushimeve të pajisen me dokumenta. Ata që nuk e kanë urgjent këtë punë, kanë apliku dhe po mënoj pajisja veç ka fillu me ndohë, jemi ende nuk janë 2 javë të plota dhe dokumentet e para kanë fillu me u këthyn nga Kosova, unë e pash në konsulatën në Berlin, pash edhe në Frankfurt, këtu në Stuttgart mund të ndohë që në fillim të javës do të kemi edhe këtu dokumentet e para që këthejhen, do më thonë aplikantet e parë mund të pajisen shumë shpejt me dokumentet. Unë du, do me thotë, në cilësi në zavendës ministrit të jashtëmi nga ngarkuar për shërbimet të ona diplomatike dhe konzulore të falenderoj bartësit e këtyre aktiviteteve, pra ambasadorin, konzujt, nën konzujt dhe gjithë zyrtarët
që e misionit tonë diplomatik dhe misionit konsulore këtu në Gjermani, sepse poshtë nga ofër që po bojnë një punë të madhe e përkundër mungesave të mëdha që kanë në staf, pra një volum i madh i punëve që mbulohet me kapacitete të me resurse të vogla humane. Natyrisht ne jemi të vetëdijshëm se jemi në një fazë të rëndësishme të shtem ndërtimit ku nuk kemi mundësi që t'i plotësojmë kërkesat e tyre, por kjo që më bën më ndi mirë është se edhe vetë zyrtarët tonë kanë kuptuar dhe po punojnë për te orarit, po punojnë edhe ditëve të pushimit vetëm që të përmbushin kërkesat e qytetarëve tonë sa më mirë edhe më shumë që t'jetë e mundur. Si pas konsulit Zemaj, me punën e tyre kanë arritë që përveç punëve konsulore, ata të krijojnë edhe misime për fasi tjera konsulore të akredituar në Frankfurt. Paralelisht, krahas konsolidimit teknik dhe logistik dhe administrativ të konsulatës Republikës Kosovës këtu në Frankfurt, ne kemi fillu kontaktet, vendin e kontaktav edhe me misionet diplomatike, konzulore, cilat janë të akreditume dhe janë shumëta, janë 105 konzulata të huja këtu, konzulata, kryesisht konzulatat përgjeshme, me cilat ne kemi marrëdhënie të shkëlqyeshme. Këtu mund të veqojmë përfaqësitë e vendeve më të fuqishme, si që janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Francës, Italisë, Japonisë, një bashkëpunim shkëlqyeshëm, por edhe konzulata të tjera të rajonit, cilat shteteve të Ballkanit përpas kuptohet në këtë fazë me konzulatën e Serbisë, nuk kemi, por me gjithë tjerët kemi, domethënë, marrëdhënie të mira, ne kemi kontakte të vazhdueshme dhe jemi në konsultim për çdo gjë që është në interes të Republikës Kosovës dhe qytetarëve të saj. Zotri Usaj, unë mbuloj diplomacinë publike dhe ato ekonomike, sa i përket diplomacisë ekonomike është për fat keq që nuk mundemi aq tepër me mbuluar për shkak se kemi punë shumë të mëdha në zyrë dhe obligime, do të thotë personeli është i vogël. Ndërsa sa i përket diplomacisë publike, unë kam qenë që dy herë i ftuar në Parlamentin Evropian, jemi të antarësuar në korpusin e konzojve të Batemit të Mbergut dhe bën organizime. Në herën e fundit kam qenë i ftuar nga zëvens presidenti i Parlamentit Evropian, zoti Wieland, një burr shumë me kompetencë, dhe aty më kanë njoftuar me zonin Doris Pak, cilin e kam njohur dhe kam përcjellur atë përkrahjen e saj të sinqertë për shtetin ton të Kosovës, por edhe për Shqipërinë. Ka qenë pra një mike shumë e madhe jonja dhe ishëm në një seancë, pastaj me te kam biseduar dhe po atë javë ajo ka udhëtuar për Kosovë dhe tha se ne do t'ju përkrahojmë, por edhe ju duhet ta përkrahni veten. Asaj i ka ardhur shumë mirë që ju kam lajmëruar dhe kemi biseduar gjatë me te. Kështu që në Parlamentin Evropian do thotë kam kaluar që dherë mirë, po me përfaqësitë tona që kemi atje vetëm përmes postës elektronike apo ndryshe se nuk kena pas raste, ose nëse vjen një zyrtar jonë dhe duhet ta përcjellim deri në Francë apo edhe ta marrim, si që ishte rasti i ish zëvendës presidentit Krasniqi që a i ka ardhën nga Franca, pasaj duhet dalim dhe t'i përcjellim të gjithë ata të cilët na e dërgojnë agendën nga presidenca e jon apo nga qeveria për, apo ministritë ndryshme. Me sigurisht se shumë bashkëvetarë në vijnë dhe kërkojnë përkrajen nga konsulata për kashin nevojat të tyre. Sa keni ju përkrajen e bashkëvetarëve të cilët mund të ndihmojnë këtë mision diplomatik? Shërbimi diplomatik, por edhe konsulata normal me ligjin diplomatik dhe me rregullat ndërkombëtare, janë disa rregullat kufizuara në raport edhe me diasporën. Por ne kemi kontakte të vazhdueshme me diasporën tonë dhe diaspora shqiptare, për mendoj edhe disht diaspora kosovare. Këtu në Gjermani është gjithmonë prezente nëse nga ne kërkohet një ndihmë apo një bashkëpunim. Ne kemi vizitu disa shoqata, klube, asociacione dhe kemi marrë pjesë në aktivitetet shumë të cilat organizohen nga bashkat dhjetarë tanë, sepse Gjermania përben në thelb të saj edhe strumbullarin e asaj që quhet diaspora e Evropës, dhe shteti ynë, Republika e Kosovës dhe institucionet e saj, ne jemi të vetëdijshëm se është një pjesë vitale e popullit të Kosovës që jeton këtu në Gjermani dhe në vende tjera. Prandaj bashkëpunimi ka filluar që nga dita e parë,
Por këtë nuk e kemi fillu ne, këtë e kemi gjetë këtu dhe e kemi vazhdu. Ka fillu ambasada Republikës Kosovës, por edhe konzulatat normal që kanë vazhdu në sektorët e veta konzulore cilat imbulojnë. Ne, në bazë të zimeve administrative të MPY-s, jemi të detyruar që përshtatemi ligjeve dhe rrethanave ekzistuese në vendin ku punojmë dhe kemi marrëdhënie shumë të mira me dy landet. Fusha diplomatike është e prekur mjaft mirë. Unë kam pas për veti takime të numërta, duke filluar me president të parlamenteve të landeve, pastaj me rangun e ministrave, ministri punëve të jashtëm për shembull të Bavarisë, për me të cilin kam biseduar posaçërisht për kërkesën e qytetarëve tonë, sepse Bavaria ju kërkon qytetarëve tonë edhe lirimin nga shtetësia e Serbisë dhe të Kosovës. Mirë po, dhe ambasadori pastaj ka pas takim në nivelin republikan për këtë çështje. Mirë po, momentalisht është kësisoj që ende kërkohet lirimi nga shtetësia. Pastaj me ministrët të çështjeve evropiane, me ministrët të kulturës, me arsim kena përparuar mjaft shumë, i kemi rreth 900 nxënës në mësimin plotësues dhe mbi 25 mësues ku mësimi organizohet në përklasë e shkollave gjermane në mënyrë institucionale. Kam pas takim me ish ministreshën zonën Shik për çështjet e tilla, pastaj tek këshilltarët e saj dhe është rrit numri i nxënësve, kurse financimi i tyre bëhet direkt në mënyrë oficiale, në mënyrë zyrtare tek ne, pastaj shpërndahet. Tani kena shpërndarë edhe librat me për gjithë ata mësues, kryesisht një kurs, si që quen Gjermant, apo një klas, duhet të ketë 12 vet, dhe tani është duke ushtuar numri edhe më tutje. Në fushën e shoqatave për kultur dhe për ndim, kemi marrëdhënie shumë të mira, ne nga njëherë i thrasim ata, kemi bashkëpunim shumë të mirë, ka shumë shoqata, jemi të ftuar në shumë organizime, të cilat ata i organizojnë, festat e ndryshme. Pastaj me fushën studentore kemi grupet e studentëve me të cilët i kena ftuar, kena biseduar dhe kemi biseduar për projekte të ndryshme, të cilët ata janë të gatshëm, po edhe ne jemi të gatshëm për sjelljen e studentëve tanë këtu për specializime apo edhe në fushën tjetër, edhe studentët tanë në Kosovë. Ndonëse në prak të pushimeve verore, kjo ndime shtetit të Kosovës për të pajisur me dokumentet e udhëtimit për shumicën e mbi 350.000 bashkëdhëtarëve tanë që përkohësisht jetojnë në Gjermani, është paksa e vonuar, por tregon një përkushtim serioz të shtetit të Kosovës për një pjesë që është i ndarë nga trungu i vetë.